Në prag të Krishtlindjes, Arkibiskopi i Shkodrës im Zot Angelo Masafra ka përcjell një mesazh urimi për besimtarët katolik dhe ortodoks që festojnë lindjen e Krishtit. Në mesazhin e Masafrës, ndërreshta përmendet edhe situata e vështirë që po kalon vendi me pandeminë. Mbërriti koha e arrest, dita e festës për të krentuar ngjarjen që ka ndryshuar botën, lindjen e një foshnje, Jezusi shpëtimtari. Si vjet, për fatë keq, kujtimi lindjes së Jesu Kristit shënohet prej vujtjes fizike, psikologjike dhe ekonomike, që pandemia ka shkaktuar në krejt planetit dhe në Shqipërinë tonë. Një hije e zezë që dritat e festat me zor arrin të largojnë. Ende këtë vit, do të vi momenti kur do të fiken dritat e zbukurimeve, por nuk do të fiket drita e shpresës. Te ai që nuk do të jetë ndarë vetëm të aspektet e jashtëme të kësaj feste. Ai që ishtyre prej fesë, dërsa do të ketë pranuar Jezusin si dritën e vërtetë që është dritë i çdo njeri, do të vazhdoj të shijoj këtë dritë edhe kur do të fiken të gjitha dritat e tjera. Ai që ngrohet prej kësaj dritë, nuk i druhet të ftofitit që do kthim në normalitet, pasi e di se do të grohet prej burimit të shpresës. Drita e Krishtit nuk e verbon me arrogancë, si që bëjnë drita tonë artificiale, por drita e Krishtit i jep formë dhe ngjyrë realitetit edhe kur ai është i trishtë dhe i dimshëm, me qëllim që me shikimet tona ta përkëdhelim me botësi dhe dëmshuria tonë.